Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi me 4 vota pro dhe 3 kundër kandidaturën e Eduard Ndocaj si deputet në listën e Partisë Socialiste për qarkun e Lezhës. Ai zëvendëson në sallën e kuvendit Arben Dokën, i cili dha dreqen disa kohë më parë. Gjatë diskutimeve me santarëve të KQZ-s, u tha se sipas listës shumë emërore, mandati takonte Ndres Dedajt, por ky fundit nuk ka pranuar që t'i jap dreqen nga detyra e kryetarit të Bashkisë së Mirëditës. Nisur nga ky fakt, antari i KQZ-s Denar Biba tha se mandati i kalon automatikisht emrit pasues në listë. Administrata përmes një arsyetimi të ri që është arsyetimi i shumicës së numrave të antarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në këtë rast vendimarrje të sjellë një vendim të ri i cili do të bazohet në dispozitivin aktual. Tëre, kush është dakord? Tre. Në këtë kontekst, propozimi i zotit Denar Biba kalon me 4 vota pro dhe 3 kundër. Nga ana tjetër, antarët e djathtë deklaruan se Ndrec Dedaj nuk mund të ketë 2 mandate njëherësh, pasi kjo është në shkelje të kushtetutës. Pra jam e bindur që zotërisë Ndrec Dedaj nuk mund të japim një mandat, sepse bëhen 2 mandate. Problemi është, duke marrë, një sekund pra, një sekund, duke marrë këtë lloj vendimi, ne e krijojmë një lloj problemi. Pas miratimit të pasuesit të Arben Dokës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi për të çuar në parlament Eduard Ndocajn.